Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Ditë zije, Rezart Veleshnja humb të atin, aktori i jep lamtumirën me një dedikim prekës. Ish aktori portokallis Rezart Veleshnja po kalon një moment të vështirë në jetën e tij pasi ka humbur të atin. Lajmin e trisht e bëri të ditur vetë aktori përmes një postimi në rrjetet sociale ku publikoi disa fotografi krah babait të tij të shoqëruara me një dedikim prekës. Na rrite, na edukove dhe na dhe çdo gjë me shumë sakrificë. Ke qenë shoku im më besnik. Ti do të na përcillje kaq shpejt, kjo ishte e papritur. Do të më marr malli çdo ditë, shkruan ai. Në një tjetër postim, Rezart Veleshnja shprehet se babai i tij ishte njeriu më i mirë që ka njohur dhe se largimi i tij ka qenë një boshllëk i madh në familje. Postimet e tij janë shoqëruar me reagime të shumta ngushëllimi nga miq, kolegë dhe ndjekës, të cilët i kanë shprehur mbështetje në këtë periudhë të vështirë.